Pas javësh spekulimesh dhe postimesh me mesazhe të fshehta, Silvia Yao ka thyer heshtjen me një video selfie në Instagram, ku përmes një audio virale shprehet: "Personi vetëm që kam humbur dhe që më duhet ta rikthej jam unë." Në përshkrimin e postimit, ajo shton: "E kam gjetur veten dhe kjo mjafton." Ky reagim vjen vetëm pak ditë pasi Silvia publikoi një foto me mbishkrimin "Ditët e fundit në Tiranë", duke shtuar dyshimet për një ndarje nga këngëtari Shpat Kasapi pas 4 vitesh martesë dhe një djali së bashku, Roelit. Një ditë më parë, edhe Shpati postoi një mesazh që dukej si përgjigje ndaj situatës: "Krijo disiplinë, ushqeu mirë, ushtro dhe mos gabo me gruan, se s'të fal të lë." Asnjëri nuk ka dhënë ende një konfirmim zyrtar për ndarje, por fansat janë të bindur se postimet flasin vetë, ndërsa Shpati flet për rregulla dhe gabime. Silvia duket e fokusuar tek forca dhe rilindja personale. Burimet flasin se çifti që pas shpërnguljes në Tiranë ka pasur probleme të shumta. Shkak për këtë janë bërë jo vetëm xhelozitë e Silvias, por edhe ndryshimi që erdhi bashkë me zhvendosjen. Konfliktet e çiftit kanë qenë të rënda dhe vetë xhelozisë, akuza ka pasur edhe për vese nga ana e këngëtarit. Në këtë situatë, pas shumë debatesh që çifti ka pasur, të dy i kanë dhënë fund raportit të tyre në mënyrë goxha të vështirë.